Si që më bënë e ti më shparë, s'kisha menjën të. Interesant. Që ndohimi? Asi që që që. Po ti pas ke fantazi? Pas ke fantazi? Unë fantazi, unë kam unë maj gjithë shpinë me fantazin time, po s'do vërë. Po shumë, po qëfar mund t'i bëjmë Romeos? Asi gjë, Romeo ka është konsumuar totalisht në këshpinë. E kam seriozisht, e kam seriozisht. Jam konsumuar, vete? Pra ndaj e për Romjana? Ja, tjetër. Qa e sot? Kush e ti, unë Romeo? Unë jam Roza. Romeo! Ja, Roza, në kemë një Roza. Në zbëndi. Nuk e për Roza, nuk... Nuk bëndi Roza. Po ma thuaj që ta di. Si e kemi ndi? Rozana, Rozina. Romina. Romina, unë, Romina. Nuk e bërra që kështë. Ta prek e si këtë djerë. Ta prek? Po. Jo, falim djerë. Që a thak, po të të prek? Të pas? Dune dhe pak. Prek e më që të djerë, këmë se bjatë. Po pëse ta prek? Ta më bjatë. Jo, më me. Sa e më bja? Jo, më re, hi kanë dhe. A u knaqe? Po. Mora te që kërkoje. Deri diku. E, po mirë. I tash dhjetë e mërë, i tash dhjetë e mërë, falë. Atërë, që pëthonim në? Që e këshu që... Kjo, për kur ju pëtë shoqë ju? Jam kuriozës. Po që atë? Kur, se këshu një ditë... Një ditë, një ditë, këshu uvë, dekje, ditën tjetër shoqë. Se ka mundësi, jam kuriozë. Jo, sinqërisht, sinqërisht, pytja. Po ta bëjtë të pytja, që kur? Nuk ka për përshtypje. Unë jam njëri shumë... Po të pyrë sepse ajo të bëri ty, këshu që ti ajo që ngell keq në atë rast. Jo ti asaj. Se po plasim për agën dhe jo për diçka më të bukur. Jo, jo, jetë jam kuriozi se sa mirë. Ëngjëllore. Ëngjëllore, po. Por... Por... Jo vetëm. Jo, vetëm, për normal, përse ti isha vetëm ëngjëllore, isha vetëm ëngjëllore, ishe shumë boring. Nësë ja boring. Po, për atani, të në ti paske një arsye. Një arsye për qëfarë? Një arsye për... Për të qenë në Big Brother, për vatjetër? No, një arsye për të... Për të parë? Justifikuar të gjithë sjelljet e tua. Gjithë sjelljet e mija? Po ti për i sjelljet e tuja? Apo s'po flasim, për atë dhe... Qa është arsye jote? Po mund t'jete ngjashme me tënde. Ah, ja, me kesh. Ftyrë ëngjëllore e kam unë. Që vijë kam, nuk e kam ëngjëllore. Ja, ti e ke interesante. Nuk e kam ëngjëllore. Ëngjëllore, ja, ti e ke ëngjëllore këtu. Si që ma the mua të dite, ëngjëllin e kam këtu. Edhe me dy grësheta bëhet akoma më ëngjëllore. Ja, po provoj një herë dhe shofim, si se kam pak. U janë gati ata e glas? Po të lëvë në turnin të. Do më lesh, oke. Po mos më lesh shumë gjatë. Mund të këthejmë herë pasë. Kur të mërzitesh. U dojgjën? Ja. Janë oke.